ഗ്രൂപ്പ് ആരെല്ലാം റോസ് വെപ്രീം എന്തോ തർവേ എന്തെരിന സിഷ്ട്രാഗ്യം കപ്പാസുര തങ്ക ഫോറി കർസ്നിമി പർ ബ്ലോക്കിമി നെ പിക്കാവെ കുഫിത്വാരെ ത്രിജിൽ ഷ്ടെത ആസി തെ റെപുബ്ലിക്കസ് കൊസോവës dhe ബ്ലോക്കിമി të gjitha pikave kufitare me Kosovën. Ky është mobilizimi mbi 6400 anëtarëve nacionalisë serb, cilët janë pjesë një grupi të quajtur Korridor në rrjetin social Telegram. Aksioni i tyre sipas paralajmërimit të shpërndarë në Telegram parashihet të nisë më 6 shtator, pra sot në orën 18. Për këtë qendra kombëtare për menaxhim të kufirit ka njoftuar të gjithë shtetasit e Republikës së Kosovës dhe mërgimtare që të shmangin hyrje dhe daljet në pikat kufitare me Serbinë dhe po ashtu edhe me pikë kalimin kufitar kull me malin e zi. Kryetari të ashtu quajturës shoqate e qytetarve të qarku të Mitrovicës për Kosovë, Rasha Rojevic, ka thënë se blokada do të organizohen nga shoqatat vendase të qytetarve nga Kosova dhe se 4 nga 5 vend kalimet kufitare nga drejtimi i Servisë Qendrore dhe Malit të Zi do blokohen. Në grupin korridor shfruese për të gjithë të interesuarit për të marrë pjesë për të blokuar pikat kufitare me Kosovën do organizohet transportin nga Beogradi, Novi Sadi, Smedereva, Kragujevci, Niši, Kruševci, Vranja dhe Raška. Ky grup paralajmëron se veprimet do ndërmerren deri në siç thuhet në thirrjen e tyre për largimin përfundimtar të terroristëve të kurtit nga pjesa veriore e Kosovës në pjesën jugore për te Ibrit. Në grupin që ka kohë që funksionon në Telegram, përveç që shpërndan materiale propaganduese dhe nacionaliste serbe kundër Kosovës, jepen edhe njoftime rreth zhvillimeve në veri të Kosovës, me qasje dezinformuese dhe nxitse. Në anën tjetër, nga policia e Kosovës në veri kanë thënë se si çdo herë tjetër edhe tani kanë plan veprimi dhe asgjë nuk do t'i zënë në befasi. Ndërsa reagim ka pasur edhe nga KFOR-i, cilët kanë thënë se është e rëndësishme që të shmangen veprimet që mund të krijojnë tensione të panevojshme. Në vazhdim e reagimeve nga institucionet ka pasur reagim edhe nga Ministria e Punëve të Jashtme, të cilët të mërkurën vonë u kanë bërë thirrje shtetasve të Kosovës dhe mërgatës kosovare që të shmangin pikalimet kufitare mes Kosovës dhe Serbisë, qoftë edhe gjatë udhëtimeve të tyre tranzit. Kërcënimi për bllokimin e pikave kufitare vjen pasi qeveria e kryeministrit Albin Kurti mbylli 5 institucione paralele serbe në 4 komunat me shumicë serbe, për të cilat tha se vepronin në kundërshtim me ligjet dhe kushtetutën e vendit.